τα κότσεν εμπούλιαν δε κάθε νύτεν που σε εμπλέν. Αρμίν! Αρμίν! Και Αρμίν, αμπρε αφαρτί μετά να συναθρανούμε, εαρτζίν! Βλέπω τον νέα σημόσκλησαν μπεσάν që është i drejt i sinqerë. Atë me hëpni në alë poshë, zotin, se pëtë ju i shkenë mas i pela regjës. Atë, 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 atë! Allah, për e nëzë. Fjellës. Interesant, kësha me ditë, Allah, i lak e flejt në erë. Me na e theme që së kolë në jeshme. Të po fulle dhe me theme në tjera në që teme na. Para meje. Para meje po fulle. Po! Në tjera. Po së gjenë i qëmarë, jo? A jeni i lundur? E gruja pësa që bonë ty, Benedisht. A përshë të ndanje? Përshko, mërë. Po, ka dy femna mërë dëhër. Për që së përë përma merë huje. Për ti ka i uje, bre. Rash për balkonit! Ja, kur së të zush kë baba.